Komisioni e Timor Parlamentar në lidhje me menaxhimin e krizës energetike nga qeveria e Kosovës mban mbledhjen e radhës. Në këtë mbledhje bëhet intervistimi i Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve, Hekuran Murati dhe Ymer Fejzullahut, kryesuesi të bordit të zyrës regulatorit për energji. Por të dytën herë brenda aktiviti, qeveria e Kosovës ka kërkuar zgjatjen e masave emergjente për furnizimin e energjisë. Qëllimi i këtij propozimi është që të merren vendime më të shpejta rreth përmbushjes së nevojave të vendit për furnizim me energji. Pas shumë diskutimesh, Komisioni për Ekonomi miratoi kërkesën e qeverisë, të cilën arsyetoi Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanolli. Me shumicë votash, Komisioni për Ekonomi e ka miratuar zgjatjen e masave emergjente për furnizim me energji të propozuara nga qeveria. Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanolli e ka arsyetuar këtë propozim në komision. Një ndër masat që pritet së shpejti të merret është ndalimi i importit të pluçave elektrik jo eficient. Qeveria ka ndarë edhe 6 milion euro me qëllim të subvencionimit të konsumatorëve fundor. Antarët e komisionit patën shumë pyetje në drejtim të ministres. Nga cila konto e qeverisë janë aloku në konton e kompanisë private KEPS? Kompanisë që përreferoni si kompania turke është kompania e vetme e licencuar si furnizues i shërbimit universal. Rënd 25% plus minus person është energji pa faturume që në fakt i shkon qoftë shtetit ose konsumatorve. Edhe ndoshta një PH tjera ku ne paguim shumë energji të importuar, është pikisht kjo energji që unë vlerësoj është i vjedhën, rrëth 12-13%. Sa i përket masave për vjedhje, kemi bërë disa përpjekje dhe diskutime me të gjitha institucionet relevante. Ndërsa si hapi radhës, do të bëjmë një takim të nivelit të lartë me të gjithë ministrat relevant, këshimin gjyqësor, zërin, këshimin prokurorial. Për një pjesë qytetarëve në veri të vendit, Kosovës, është paguar aqë shumë, sa që këtu jeni zotuar që vëtëm 6 mujë do të zjatë. Hapat që do të ndërmerë, nuk besoj që është koha asë vendi për të foljur për këtë. Ju si ministri që jemi në gjani këtë sektor, qëka keni ndërmarë? Nuk kanë pare, këtë së mund vatë të një bërë. Janë të përnu me humbje që një vetë. Janë duke përnuar me humbje që shumë e shumë vite. Kemi rritë subvencionet dukshëm për trepqen dhe do të bëj maksimumin që në fazën në VM gjithashtu të ndihmohet trepqa, si që dhe ka ndodhur deri tanin. Në këtë mbledhje, pati një përplasje ndërmjet kryetarit të komisionit Ferhat Shala dhe deputetit të vetëvendosjes Armand Muja për çështjen e trepqes. Trepqen e ke shkatru. Ti, personalisht. Do pa kërkushit që heqë. Nas një aspekt, në më dhe të gjishtë. Heqë kërkushit. Zgjatja e masave emergjente për të dytën herë si vjetë duhet të miratohet në kuvend. Ndërkohë sot pritet që të ketë një vendim përfundimtar për ndërprerjen ose vazhdimin e grevës të nisur tash një muaj. Bashkimi Sindikatave të Pavarura të Kosovës ka dhënë sinjale se mund të jap fund grevës nëse për një gjë të tillë pajton antarësia e saj. BSPK ka shtruar pyetje për të gjithë grevistët nëse janë të gatshëm për të pezulluar grevën deri në janar. Procesi votimit është zhvilluar gjatë tërë ditës së enjte dhe nëse antarësia vendosin për, atëherë mësimi do të fillojë të hënën, ndërsa shërbyesit civil do të nisin ofrimin e shërbimeve që mungonin tash një muaj. E Këshilli i Prindërve të Kosovës i ka dhënë ultimatum zbashkut se nëse deri më 3 tetor nuk fillon mësimi në gjithë Kosovën, do të kërkojnë që regjistrim masiv nga shkollat dhe sistemi arsimor do të kolapsoj. Ky Këshill ka kërkuar hapje në shkollave, derisa kanë paralajmëruar edhe format të tjera për shprehje në paknacisë. Kjo thirrje nuk i përjashton edhe format të tjera të shprehjes së paknacisë. Protesta, marshe, hyrje në shkolla, thuhet në njoftim. Të nderuar shikues, si është kjo tëra për këtë edicion të lajmeve me informacionet për të reja të ditës ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.